Të gjesh një vend parkimi për automjetin në zonën muzeale mund të konsiderohet një fat i vërtet. Në situatën që ndodhemi sot, pranë kësaj zone mund të parkohen rreth 100 automjete, ndërkohë që kjo situatë ka rënduar jo pak për biznese që operojnë në këtë zonë, e kryesisht hotelet apo bujtinat. Turistët janë të detyruar shpesh herë të parkojnë larg hoteleve. Ata stërmundohen, pasi me bagazhin në duar, duhet të përshkojnë në këmb një pjesë të rrugës. Më problematike është situata për prindrit me fëmijë të vegjël dhe personat me aftësi të kufizuar. Nëse ka çanta edhe valizhe, do një çik, do 10 minuta rrugë se vështirësohet për të kaluar, vështirësohen tjetër vështirësisht për ata që kanë karroca me fëmijë, ose ndonjë i pamundur që nuk ka se ku të kaloj. Rruga është e vështirë këtej nga pjesa e parkimit ku punohet, por do përpiqemi të ndihmojmë klientët të gjerë aty ku ndalojnë makinat, ju bim transportin e valigjeve dhe... Nja 5 vjetë ju këtu mua betë kemë, për kam bagajë, kam makina, dhe duan dhe njësë da kemë makina në afer hotelit, ose këtë kemë në parking të garantuar të parking. Administratorët e hoteleve dhe bujtinave thonë, blokimi rrugës pengon data për të kryer furnizimet e nevojshme. Na mungon ajo ardhja e shërbimeve gjerë tek vendi në çdo orë që duham, por kemi një orar, një fash orari që është nga ora 6:30 deri në orën 10 që lejohen furnizimet dhe mundemi të sjellim furnizimet edhe ato që na nevojiten në biznes. Me bërjen e parkingut basë të shkutojnë. Por nuk dihet nëse do të vijojnë punimet për parkimin në sheshin Qerqisë Topulli, pasi pak ditë më parë, ato u pezulluan. Në këtë zonë gjatë gërmimeve kanë dalë në dritë, rënojat e një objekti që mund t'i përkasë një kështjellë të shekullit të 18.